الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله تجد مشيش متمشروسد Allahun Xhella Xhelaluhu, Zotin e vetëm të vërtetë e falënderojmë dhe vetëm prej Ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun Xhella Xhelaluhu i lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cili ndo që Zoti udhëzon në rrugë të drejtë nuk ka kushta humbur prej të vërtetës, dhe cili do që devijon nga udha e drejtë dhe nga e vërteta nuk mund ta udhëzojë në të drejtën dhe në të vërtetën askush tjetër përveç Zotit Xhella Xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i Tij, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit Xhella Xhelaluhu dërtshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtaret që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. I madhi Zot Xhella Xhelaluhu na drejtohet në Kur'an kur thotë: "O ju që keni besuar, frikësojeni Zotit." Frikësojeni Zotit ashtu siç e meriton Zoti me ju frikësu, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu i madhi Zot Xhella Xhelaluhu na drejtohet neve dhe mbar njerëzimit në Kur'an kur thot: "O ju njerëz, frikësojeni Zotin tuaj i cili ju krijoi juve prej një vetje të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij, dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Frikësojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore midis jush e dijeni se Zoti është mbi ju mbikëqyrës." Gjithashtu i madhi Zot Xhella Xhelaluhu na drejtohet neve besimtarve në Kur'an kur thot: "O ju që keni besuar, frikësojeni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe mos flisni vetëm se drejt." Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të Tij Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, padyshim se ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e sigurt dhe më e mrekullueshme është fjala e të madhit Zot Xhella Xhelaluhu në Kur'anin famëlart. Nuk ka dyshim se orientimi më i mirë për mbar njerëzimin, për në rrugën e drejtë, për në rrugën që i shpëton njerëzit nga dënimi i Zotit, është pikërisht rruga që skicoi me jetën dhe me veprën e Tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. S'ka dyshim gjithashtu se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit, ato që ndryshe quhen bidatet. Çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarr xhehenemit. Allahu xhalla xhalalu lutem që të na ruaj neve dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret nga zjarri i xhehenemit. Falenderojmë Allahun Xhella Xhelaluhu për mirësitë dhe bekimet e Tij të panumërta, për begatitë e Tij të panumërta. E nuk ka dyshim që të veçohesh sot nga jeta, nga hallet, nga problemet, nga punët, dhe të përgjigjesh Zotit Xhella Xhelaluhu: "Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salah min yawmil jumu'ah fas'u ila dhikrillah." O ju që keni besuar, kur të bëhet thirrja ditën e xhumah, shpejtoni në vendet ku përmendet Zoti. Nuk ka dyshim se kjo është mirësia dhe begatia më e madhe për të cilën besimtari dhe besimtarja duhet ta falenderojë Allahun Xhella Xhelaluhu. Dhe thot nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit: "Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Falënderimet takojnë Allahut i cili na udhëzoi, na zgjodhi. Allahut ka zgjedhur që ardh sot në këtë vend, në këtë shtëpi, për shtëpiave të Zotit, ka zgjedhur Allahu Xhella Xhelaluhu. Nëse Allahu që jemi në këtë botë të zgjedhurit e Zotit dhe në ditën e gjykimit të zgjedhurit e Zotit, dhe lutë Allahu Xhella Xhelaluhu që ta bëjë për banorëve të Firdausit të Ala. Amin. Allahu Xhella Xhelaluhu në surën Al-Hujurat thot:
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. يا أيها الذين آمنوا آية تيتر لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. الله جل جلاله në surën al-Hujurat që ndryshe njët dhe me emrin surja edukuese, një kapitull në Kur'an i cili flet mbi vlerat dhe edukimin dhe normat me të cilat besimtarët duhet të ecin në jetë. Suratu al-Hujurat. Allahu xhalla xhelalu thot: O ju njerëz, ne ju krijuam për një mashkull dhe një femre dhe ju bëm popuj dhe fise që të dini si të prezantoheni mes njëri tjetrit. E dijeni se më i mirë tek Zoti është ai i cili është më i përkushtuar ndaj Zotit, ai që është më i devotshëm. Në një ajet më herët Zoti xhalla xhelalu thot: O ju që keni besuar, la yaskhar qawmun min qawm. Nuk kapse të tallet apo të nënvlefsoj një popull tjetër. Sepse vlerësimi është tek Zoti i gjithësisë. Askush nuk mund të ketë mirësi apo vlera ndaj dikujt tjetër, vetëm nëse bëhet fjalë për raportet që çdo individ apo çdo popull ngren mes tij dhe Zotit, xhalla xhelalu. Kullukum min Adem wa Ademu min Turab. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, të gjithë e keni prej ardhjen prej Ademit alayhi salatu wasalam. Ndërsa vet Ademi e ka prej ardhjen prej dheut. Ala la fadla li arabin ala ajami. Wala li abyadin ala ahmar illa bit taqwa. Nuk ka pse të vlerësohet një popull ndaj një populli tjetër, absolutisht. Vetëm se me devotshmërinë dhe përkushtimin ndaj Zotit Gjellë gjellaluhu. Do të anisja këtë khutbe me thënjën e një dietarit madhë shqiptar, Hafiz Ali Korça, Zoti e mshiroft, cili thoshte: jam adhëtar dhe jam krenar që jam fetar. Adhë dashuria ta duash vendin tënd është pjesën atyshmëris se njëriut, gjë që feja nuk e kundërshton, as nuk bie në dash me fen. Mirë po, a dhe dashuria, ose dashuria për vendin tënd, a është thjesht një moto që ngrihet, një flamur që valvitet, apo janë vlera cilat ne duhet të predikojmë, të cilat ne duhet i praktikojmë, cilat duhet jenë pjesë e jetës sonë? Normalisht që pavarësia ishte një zgjedhje mes shumë rreziqeve që i kanoseshin Shqipërisë në atë kohë. Pa nuk ishte zgjedhja që njerëzit e donin, as intelektualët dhe paria që e donte. Argument për këtë ke lidhin e Prizrenit. Ktheju neneve të lidhjes Prizrenit. Ishte një zgjidhje ishte një zgjidhje e të keqes më të vogël mes shumë të këqijave dhe problemeve dhe rreziqeve që i kanoseshin vendit tonë. Normalisht me aktin e pavarësisë, pjesa më e madhe e Shqipërisë mbeti jashtë dhe u nda. Mirë po rrezikohej që edhe ky trungu, pjesa më e vogël e mbetur, edhe ky të asimilohej dhe të zhdukej. Për këtë arsye ne ndjehemi krenar që hoxhallarët dhe dietarët intelektual të asaj kohe ishin ata cilët ndërmarrën këtë nismë të parët, dhe kur po shihja aktin e pavarësisë pash se më shumë se 2/3, 27 nga 40 firmëtar ishin hoxhallar, dietar dhe intelektual musliman. Kushdo që e lexon historinë kupton, edhe një herë dua ta theksoj, se ajo ishte zgjidhja më e mirë e mundshme përballë asimilimit total. Perandoria Osmane ose Kalifati nuk ishte më i aftë as të mbronte kufit e saj të sotme, që sot njihet me emrin Turqi. Një moment shumë interesant
që ka të bëjë me pavarësin, është fetvaja e pavarësis edhe nga dijetari i madh Haxhi Vehbi Dibra, ose Agolli pra Zoti e Mëshiroft. 100 vjet pavarësi me çamëri të humbur dhe me troje të humbura. Kështu që njëri nuk di atë gëzohet apo të qaj. Mirë po, atë që e kishim e kishim sa ishim njerëz me fe dhe me besim. Në momentin që filluan njerëzit të largohen fesë dhe besimit, atëherë çdo gjë pastaj shkon drejt zhdukjes dhe asimilimit. Çfarë na bën neve që të jemi me të vërtet qytetar të mirë, adhëtar të mirë dhe njerëz që me të vërtet jemi të dobishëm, jemi të qytetëruar, të kulturuar? Kjo do të jetë pikrisht tematika e hutbes së sotme. Si e tregon një popull atë dhe dashurin, duke përmendur normalisht ilustrime nga fjala e Zotit dhe fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një popull është adhëtar, është i kulturuar, është i qytetëruar, është i civilizuar, atëherë kur ka besimin Zot xhelle xhelaluhu. Do thot në njoni, po mirë, si ka mundësi, pse ata që nuk besojnë, ju mungon një gjë e tillë? Ne e provuam për 40 vjetë, kur ateizmi ishte feja e shqiptarëve. Çfarë ndodhi dhe si ndodhi? Sa vuajtëm dhe si vuajtëm, dhe pasoja e asaj feje që ishte ateizmi, që u implikua me dhunë mbi këtë popull, ne i vuajmë edhe sot e kësaj dite. Nëse do të flasim për djegjet në pyje, nëse do të flasim për problemet në qarkullimin rrugor, nëse do të flasim për shumë probleme, pasojat vinë sepse kemi të bëjmë me një brez i cili është rritur, ose dy breza të cilët janë rritur pa frikën ndaj Zotit xhelle xhelaluhu. Se baballarët tanë dhe gjyshrit tanë dhe të parët tanë nuk shkonin të vinin flakën malit, pa në pikisht ai brez që është rritur me mosbesim dhe me ateizëm, dhe shkojnë i vinin flakën malit sepse thjesht ka hallin e kullotës të delve të ti apo të baktive të ti, ndërkohë që dëmton gjithë shoqërinë. Atëherë kur ka besim në Zot dhe frikë ndaj Zotit, atëherë kemi të bëjmë me atë dhe dashuri, atëherë kemi të bëjmë me një kom, me një popull i cili është i civilizuar dhe i kulturuar. Jo vetëm kaq, po nëse njerëzit do të jenë të tillë, Allahu xhele xhelalu do të derdhë mirësitë dhe bekimet e tij nga qielli dhe nga toka. Thotë i Madhi Zot: "Wa law anna ahla al-qura amanu lanazzalna 'alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Sikur njerëzit në përvendet kishin besuar, ne do të zbristim mbi ta mirësit nga qielli dhe nga toka. Nëse do të kishin besuar, nëse do të kishin besuar në Zot, në Allahun xhele xhelaluhu, Zotin e vetëm të vërtet, nëse do të kishin besuar në Zot duke i njësuar në adhurim, nëse do të kishin besuar në Zot duke u larguar nga idhujtaria dhe gjithë llojet dhe ngjyrimet e idhujtarisë, nëse do të kishin besuar me namaz dhe me falje dhe me agjërim dhe me dhënje zekati, normalisht që bereqetet dhe mirësi dhe bekimet e Zotit do të derdheshin nga lartë e nga poshtë. Një shoqëri është e civilizuar dhe e kulturuar atëherë kur mëshira bëhet simboli dallues i asaj shoqërie. Kur njerëzit dinë si të mëshirojnë, dinë si të falin, dinë si të tolerojnë. E nëse nuk është kjo, atëherë çfarë pret prej atyre njerëzve ndaj të cilëve Zoti ka ndaluar mëshirën? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Ata që mëshirojnë në tokë, i mëshironi gjithëmëshirshmi. E nëse ne nuk kemi mëshirë për njëri tjetrin, si mund të presim mëshirën e të madhit Zot? Nëse ne nuk tolerojmë dhe nuk falim njëri tjetrin,
si mund presim falje dhe tolerancë prej të madhit Zot. El gjezau min gjinsil amel, shpërblimi vjen si mas sojit të punës. Në shëgjëri është e civilizuar dhe kulturuar, atëherë kur mundohet t'i bëj sa më shumë mirë njeriu që ka pranë, sa më i dobishëm për shëgjërinë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të thoshte: Khairun nas anfa'uhum linnas. Njeriu më i mirë është ai që është më i dobishëm dhe më i miri për njerëzit. Nuk e di se prezenca jonë ajo është ajo që është më e mira për njerëzit, më e dobishme për njerëzit. Vallë ne apo bëjmë më të mirën për këtë shoqëri e cila na rrethon, duke filluar nga ftesa e këtyre njerëzve që dalin nga errësira në dritën e Islamit, e pastaj duke vazhduar më tutje me çdo gjë që ka të bëjë me dobin që mund t'i sjellim njerëzve, sepse kështu na mëson feja e Zotit, më i mirë tek Zoti është ai që është më i miri dhe më i dobishmi për njerëzit. Ne do të jemi të tillë atëherë kur gjithë secili prej individëve të shoqërisë sonë do të di të drejtat e tij dhe të drejtat e tjerëve, dhe të jetë i qartë mbi konceptin e lirisë, se liria nuk mund të jetë diçka abuzive e cila nuk i njeh kufit. Liria ka një limit, derisa shkon tek liria dhe të drejtat e tjetrit. Atëherë kur ne si shoqëri do ta pranojmë njëri tjetrin ashtu siç jemi, dhe se ne nuk kemi gjë në dorë tjetër, nuk kemi gjë tjetër në dorë vetëm se të ftojmë në të vërtetën që besojmë. Dhe gjithë secili jeton në atë që ai beson dhe e sheh të arsyeshme për të jetuar, pavarësisht se ne themi se alternativa e vetme që i siguron njeriu të lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër është Islami, feja e të madhit Zot xhallal xhelalu. Atë kur gjithë secili për individëve të kuptoj se ka obligime dhe të drejta. Ashtu siç thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ju të gjithë jeni përgjegjës dhe gjithë secili për jush është përgjegjës në atë që është nën kompetencat mbi, pra që ka nën përgjegjësinë e tij apo nën kompetencat e tij. Do të jemi të tillë atëherë kur do të shtohet në mesin ton puna vullnetare për të bërë vepra të mira. Mos të presim që gjërat na i bëjnë të huat apo të na vinë prej qiellit. Ishte terrorizuese skena ku erdhën disa të huaj për të pastruar Bregdetin shqiptar, një vend X, nuk e di se ku. Dhe shqiptari merte plerat dhe i dha ti dhe ta pastroje. Punë vullnetare e cila buron nga thellësia e shpirtit dhe dashuria për të mirën. Sepse nëse do të ishte me dhunë si në kohën e xhaxhit, atëherë nuk quhet më punë vullnetare. Thjesht e ka emrin punë vullnetare. Të jemi ashtu siç thot Zoti xhallal xhelaluhu, "Wa yusari'una fil khayrat." Garojnë për veprat mira. Dhe normalisht besimtarët dhe komuniteti i besimtarëve, pak të flas për xhamin, këtu për besimtarët e kësaj xhamie, kanë dhënë kontribute gjatë këtyre viteve me radhë se janë në dobi dhe në të mirë dhe janë të parët për të bërë punë vullnetare në dobi të shoqërisë, madje jo vetëm xhamatit të mëdhenjve, po edhe fëmijët e vegjël të kësaj xhamie kanë kontribuar në nisma të atilla të bukura, siç ishte e dua qytetin tim të pastër, apo siç ishte kjo e fundit, koncepti i vërtet mbi mesazhin që duhet lërë momenti i pavarësisë në zemrat e çdo individi të kësaj shoqërie. Shoqëria jonë do të jetë adhëtare, civilizuar, kulturuar, e mirë, atëherë kur të dali nga teoria në praktik. Ashtu si thot i madhi Zot xhallal xhelaluhu,
يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون أيو شكني بسوار بس ثوني أتشيو نوك أفبروني E me këta jetë kuranor dua të mbyllë khutbën e parë të gjumas, duke e lutur Zotë Gjellë Gjellanu që të nabekoj të gjithve pa përjashtim me mirësit e Kuranit familartë. Barak Allahu li wa lakum fil Kuranil Adhim, wa nefa'ani wa iyakum bima fihi min el ajati wa dhikri el hakim, e kulu ma të sma'un, wa astaghfirullah el Adhim, li wa lakum wa lisairi el mu'minin e fastaghfiruhu, innehu hua el ghafurur rahim, Kërkojeni Allahut falje në këto momente, se janë momentet më të mira ku njeriu mund t'i lutet Zotit dhe mund të kërkoj falje. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd Falendroj Allahun xhalla xhelaluhu dhe vetëm atë e lavdroj mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi dërguarin e Zotit dhe dashurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Njeriu i mirë është ai i cili bashkëpunon në të mira dhe nuk bëhet bashkëpunëtor në të keqen dhe në krim. Siç e urdhëron i Madhi Zot Xhalla Xhelaluhu këtë në Kur'an kur thot në surën Al-Maide: "Wa ta'awanu 'alal birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal-udwan." Bashkëpunoni mes njëri tjetrit në të mira. Ku është e mira bashkëpunoni? E mos bashkëpunoni mes jush kur bëhet fjalë për të këqija, për krime, për zullum apo për padrejtësi. Një shoqëri është e mirë dhe ka kuptuar më mirë se çdo të thotë ta duash vendin tënd, atëherë kur urdhëron për të mirë dhe ndalon nga e keqja. Siç e thotë i Madhi Zot Xhella Xhelalu në Kur'an, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jeni populli më i mirë dhe më i zgjedhur sepse urdhëroni në të mirë dhe ndaloni nga e keqja. E mirë është çdo gjë që Zoti Xhella Xhelaluhu e ka trajtuar si të mirë dhe e keqe është çdo gjë që Zoti ka deklaruar si të keqe dhe përveç kësaj që Zoti ka deklaruar si të mirë dhe të keqe çdo gjë që në traditat njerëzore njihet si e mirë dhe e keqe. Dikush mund thotë që çfarë të bëj unë, ndërkohë që njerëzit janë prish, njerëzit janë larg, themi Allahu xhalla xhelaluhu thot në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. O ju që keni besuar, nuk ju dëmtojni, jo besimtarët, ose e keqja, nëse ju jeni të udhëzuar. Mirë, kjo nuk do të thotë që ne mos të jemi sebeb për mirë, të jemi urdhëruas për të mirë dhe ndaluas nga e keqja. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ose do të jeni urdhëruas për të mirë dhe ndaluas nga e keqja, ose do të arrini në një fazë të atill që kur i luteni Zotit nuk ngjiten me lutjet tek Zoti i gjithësisë." Për çfarë bëj unë jam një, s'ka seni la usaha. Zoti nuk e ngarkon njeriu më shumë se ka mundësi të bëj. Ti ke mundësi të bësh në shtëpinë tënde, në familjen tënde, me fëmijët e tu, me bashkëshortën tënde, me vllain, me motrën, me farefisin tënd, atë bëj. Me shokun e klasës, me shokun e bankës, atë bëj. Me ortakun punë, me atë bëj. Urdhëro për të mirë dhe ndalo nga e keqja. Normalisht duke pas parasysh edukatën e kësaj tematike, sepse aq e mrekullueshme është kjo tematikë, po edhe delikate njëkohësisht. Një shoqëri është e mirë, atëherë kur din t'i ruaj të mirat e Zotit dhe e falendron Allahun për to. Zoti na ka dhënë shumë të mira, shumë begati.
Ne kemi dy detyrime pas këtyre begative të Zotit. E para, ta falenderojmë të madhin Zot për këto mirësi dhe begati që të na i lejë mos na i marri. Si ndëshkim se nuk po e falenderojmë. Dhe e dyta, t'i ruajmë këto të mira dhe mirësi që na i ka dhënë Zoti xhalla xhelaluhu. Wala in shakartum la azidannakum. I madhi Zot në Kur'an thot, nëse ju do të falenderoni, unë do t'ju ashtoj mirësit dhe bekimet nda jush. Kështu që nuk ka më mirë se sa besimi për të pas një shoqëri të mbarë dhe të mirë, për qenë me të vërtet njerëz të mirë, sepse besimi nuk urdhëron, as nuk orienton, në asgjë që bie ndesh me natyrshmërinë e njerëzit, apo në atë që bie ndesh me atë që është e mirë në dobit njerëzve dhe të shoqërisë. Lutë Zotin xhalla xhelaluhu që të na bëjë neve që të gjejmë këto këshilla dhe porosi mbartës të këtij mesazhi tek njerëzit. Lutë Zotin xhalla xhelaluhu që të jemi ne mbartësit e moralit dhe sjelljes dhe edukatës islame në këtë shoqëri. Ska gjë, edhe pse jemi pak ndoshta praktikant apo besimtar, në momentin që ne do të paraqesim edukatën islame, sjelljen islame dhe komunikimin islam, atë që ne muslimanë e konsiderojmë si një normë ose si një formë të adhurimit Zotit, siç adhurojmë Zotin me namaz, me agjërim, e adhurojmë Zotin duke u sjellë mirë. Inshallahu ta'ala, me shpresë në Zotit, do t'jemi sebeb për mirë, për udhëzimin e njerëzve, dhe për ndriçimin e njerëzve që t'jenë me të vërtet njerëz të mirë, që mbi të gjitha janë të dobishëm për vetë vetet e tyre dhe pastaj për shoqërinë, që të shpëtojnë nga zjarri i xhehenemit dhe që t'jenë prej banorëve të xhenetit. Qinvjetori i pavarësisë përkoj dhe me një sprov që kaloi përfaqësia shqiptare në OKB. Normalisht një tokë e quajtur Palestinë dhe një vend i quajtur Palestinë e çliruar nga sahabët, shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, një tokë e cila sa e kishin muslimanët në mbikëqyrje dhe në udhëheqje, jetuan besimet dhe fetë në harmoni dhe në paqe, një tokë e cila u pushtua nga kryqëzatat dhe pastaj u çlirua nga Salahuddin Ejubi, një tokë e cila më së fundi me rendin e perandorisë osmane ju bë dhurat nga kolonia britanike, një grupimi njerëzish të cilët ngritën një shtet që e quajtën Izrael në vitin 1948, i cili sa hap e mbyll syt u miratua në OKB si një shtet me të drejtat plota, një shtet dhe një vend i cili qysh mbrëm deri mbrëm nuk njihej si shtet dhe si vend nga bota. Kjo është drejtësia dhe kjo është liria dhe kjo është barazia e cila shitet kur ata duan ta shesin si tillë. E kur bëhet fjalë për të drejtat e muslimanëve, kur bëhet fjalë për drejtat e muslimanëve, shifen njëherë interesat dhe pastaj shifet kjo kategori njerëzish që i thon vetes musliman. Tentoi para disa muajsh Palestina që të merrte numrin e votave të mjaftueshme, që është 100, për të njohur si shtet, dhe nuk arriti. Dhe Shqipëria herën e parë doli haptas kundër se nuk e njohin. Ndërsa mbrëm
Ndërkohë që fatkeqësia e tyre është si fatkeqësia jonë, madje edhe më keq. Shqipëria abstenoi duke mos i dhënë votën popullit palestinez për të pas data të drejtën që të quhen shtetas, qytetar të një vendi dhe të një shteti që quhet Palestinë. Logarite, ata e morën shqyqyr Zotit, elhamdulillah, dhe kjo është një lajmë i mirë dhe lajmë i gëzushëm, me 138 vota, që Palestina është njohur tashmë në vitin 2012 si shtet. Sa mbas Izraelit? Bëjë logarin vetë, 2012 minus 1928. Logarit, si kur fati, i fëmijëve të Gazës. I fëmijëve të Palestinës të varej në kartonin e Shqipërisë. Normalisht që ky nuk është qëndrimi i shqiptarëve. Nëse ne si shqiptar kemi mbajtur në gjoksin ton, në prehrin ton, në shtëpia tona dhe në familjet tona çifutët për shkak të asaj që ndodhi, po më për palestinezët. Ne nuk jemi popull që përfaqësohemi nga i karton, për Zotin jo, vallahi billahi jo. E të ishte një turp i madh. Normalisht dikush do thotë, po ja shef interesat, çfarë i thotë, nuk na intereson. Ne si popull e konsiderojmë turp këtë votim. Me abstenim. Edhe njëherë, llogaritë sikur fati i fëmijëve të Gazës dhe fëmijëve të Bregut Perëndimor të varej nga kartoni i Shqipërisë. Lut Zotin Xhela Xhelaluhu që t'i kthej muslimanët në fenë e vërtetë. Se jemi larguar nga feja dhe presim kartonat e botës, çfarë do të bëjnë me ne? Se po të ishim në fenë tonë dhe në besimin tonë, nuk do të kishim nevojë për kartonin e askujt. Po do të ishim ne ata cilët vendosim veton për çdo lloj hapi që ndërmerr shoqëria njerëzore. Kjo na obligon neve që të kthehemi edhe një herë mirë tek Zoti, tek besimi. Allahumma ruddena wal muslimina ila dinika raddan jamila. O Zot, na kthe neve dhe gjithë muslimanët në fenë tonë, tënde të vërtet, po me një kthim të mirë dhe të butë. Amin. Normalisht e kam për detyrë që t'jap dhe lajme të mira dhe një lajm tjetër të mirë nga Siria dhe Damasku. Falënderimi i qofshin të madhit Zot. Ndoshta për punë orësh dhe aeroporti i Damaskut kalon në dorën e çlirimtarëve. Edhe insha Allahu Teala do të jetë shumë e shpejtë ajo orë kur Bashar al-Assadi do të poshtrohet dhe do të fliqet në këtë botë përpara se të shkojë në botën tjetër. Numri të vdekurve ka kapur 60.000. Të plagosurit 120.000. Ndërsa të humburit nuk dihet se sa janë. Mirë po Zoti është i madh. Allah është i plot fuqishëm. E ne besojmë se i madhi Zot do t'i ndihmoj vëllezërit tanë. O Allah, të lutemi ty në këtë ditë xhumaje që t'i ndihmosh vëllezërit tanë dhe të derdhësh mbi ta fitoren tënde, ja Rabbel Alamin. E mbyllim të hutbe xhumaje duke ju bërë një thirrje për një rast. Faktikisht ne kemi një listë dhe ndonjëherë e prishim listën sepse konsiderohet si rast që ja vlen të prishet lista. Kemi një vllajën tonë i cili ka një fëmijë me sëmundjen Down dhe përveç kësaj sprove ai vllajon, fëmia i tij është i verbër. Pra me sëmundje Down edhe i verbër fëmia. Elhamdulillah ka gjetë një klinik që i ka marrë përsipër që t'ia bëjë operacion syt
e fëmijëve dhe t'i kthehet shikimi. Për këtë arsye ati nevojiteshin 2000 euro. Ai 800 i ka gjetur. Dhe 200 i kemi gjetur dhe kanë mbetur 1000 euro. Edhe Allahu xhalla xhelaluhu t'ia mundsoi vllajt ton, t'ia lehtësoi vllajt ton këtë sprov, se fëmia me Down është sprov. Po dhe tjeti verbër është sprov mbi sprovën, të paktën le të bëhemi ne sebeb që t'ia ulim pak sprovën vllajt ton. Kështu që kontributi juaj sot do derdhet për vllajin ton. Pastaj nëse ka diçka që tepron do të jetë për kontributet e xhamis, nus Allahun që të na falet, na mëshirojë gjitha pa përjashtim. E mbyll këtë hutbë të kërcu salavate dhe selame mbi dashurin e Zotit dhe dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, se Zoti i Madh në Kur'an orienton duke thënë: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammedin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim. Innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Aqim as-salah. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.